هتنطلب فيني بس. تانيك تاك تقول دريتا تكشين بس بس كري تريد تشاي جاتي تشاكون مكالاش كاشكو دريتا تبوري كالاشين نفيت اوس كيمي باري بيتشي توي تشيكان في لوي تجويت مكالاش تشيتون كري دين بالكون كتو في جاكا كونسو كوباستير مكوت بريشتي كاريال جاكي نيزن جيا يكن مع بابس نيزن جيا يكن مع نونس تي كان شكوي فوتيلن كتو اكن جيت هذا تشيترن بليوم اكن جيت فوتيل با تو كي اكن شكوي هذا كي مي هيك تو كي مي شاي تشكن جيت بليوم كي مي شاي تشكن جويت تو ان كريت شات كلومو تشكن سي اتا مي جوي كان جويت مي بليوم اتا شي شكا شيت تو جاما تي دو كين كون فيل تو دیین رو پردیین رو تو جاما این چیت جاما تریا کتو سه کتو دیوتین کن مپلیومین کن دیوتین کن شپونه کتو کلین کتو دی جاما کنای پاری کنای اکن کری جاک چه کشکو گوزم سکونی پستر رو کتا پریش پا پیک دینده شکابی نکی دیت کاما ترتو پو اکی دیت چی Med prun që gjendje që je vlazën, je një gjak, je një kombi je, unë e që ta së kom prejtë. Edhe isha la kuna më nuk i ndodhë, shka në ka ndodhë, me nuk përsëritin më këto rastët e dikush tjetër, se na jem të jutut me flejtë shpitëm. Ka pas pare, po, që tu jenë kon qelësat e kjerve, me gjithë qelësat e garajdës që i qelën dhe kjerve, edhe këtu këta paret veç i këshin pas ma 7.000 euro, i kënë marë po prej këtu. Do thot me hikën hiqe që shuka të deklaru djali, i kënë dhazë dritët e kënë qelë të dherën, tu i këshin pas dhazë dritët në tana ondë. Leje neve se na luftën se kemi përjetu. Atë natë luftën i pasë. Tani këta këtu dritët i këshin pas dhazë kretë, koridorit. Salonit, kuzhinës, edhe më ka dokë dishka brumë boni, edhe ku me ndu drejtarja në kra edhe frima. Po. Ta shak i pa bash... Zhjurme e zakonshme. Po, zhjurme e zakonshme, edhe dishta më quë, po ta shajt frima kam shelder, e ka drejtarën ta shkaraptua. Edhe ta shak i pa pika gjumën t'i këmush me thek, me cek ca minuta. Po. Edhe kërin hi që këtu të dhoma gjumit, knajna, tash knaj ka kën leviz në fillim një këdina, këpën hi këtu të dhoma gjumit, këtu këpën hi he, si kën hi, su kër me dit këta dritën a ku e kemi. Jo këtë shem kjetë. Dhe kën në gjumë, ku ka hi të dhoma gjumit, këpën hi, e kën dhez dritën, që shemi konshtrit, që a i gjatë që a kën me kalash, tash ku drejtet e burri, kalashin, në fytë, janë ka ngrezë zëngjirin, tjetër ka artë une, ma ka në gjithë për flokë, ma ka ngrezë zëngjirin, ma ka këputë, edhe vishë nga kanë thanë shtrihi për toka dhe qitë një pare, që ka kini. Osë kemi pare, pi qituaj që kanë filluaj të gjujt me kalash, qitu në kry. Ma nisen, unë azën e dëmdhajtja kanë thyje, gushëm që ka shku, nga kanë marë kënajna të dalë, koridori, në kuzhinë, të im shumë sa të mujtë, o, bërthash më si më shani sa është i smutë, të i rëzohet, të i që kërë kanë gjujtë, me ka dhashtë ashtë në ime dhe tekë. Kanë gjujtë më rana këtë me? Se gjama dje, par dje i kënë druhe, që ka ja kështë, këpla kështë të thyne, gjama të jenë kënë të thyne salonit, kërë kanë gjujtë me ka dhashtë, në kënë lëgaritë se mana Buri ka të ndu që ati nga gjatit, me ja që masken, me pa kushonsht, kër e ka pavi që i ka mshu në dorë, dorën ja ka unqë të poshtë, e ka unqë këto, edhe prapë të i mshua. Ja këtu akon pej këtu hit, koridori, saloni, din balkon këtu vi gjak, akon su kër pas tërë me këtë prejsh që i ka rjedh gjaki, sa ka mujtë, o, bërthash më si mshani se i smutë është. Sa kënë mujtë, po qysh zoti a dha forcen, ju ka përbin nërdoër atynve edhe ka dalë në balkon, e ka thirë kujshien. Burri, edhe tani
ata kur ka po që ka thirr mas neve tani ato i ken marr porët i kishin marr para se me hitë dhoma jone porët edhe kishin tentue kur i ken marr porët i ken marr çelcet e kerve çin çelcat kerve janë kondigitronet e dyrve ato komplet dy kerve i ken marr ken tentu me çelzas me ato dorzat s'ken mujt me çel e ken këpotat e që ajo që mos një farpeni kur s'ko rrym e ken këput ato edhe kishin gjujt ato ata masanajnë ata një ken hitën e ata i kishin pas kryo të punë të veta a qatë tani largullë e keni lejnë tani policia na s'kemi mujtë se na qëshim i kon drejt me tanë ki kushia t'jene elë në breg e ken një burin e ken një burin të bërtit edhe këtë jetërin breg që e ka shpijen a i fjeli kish lejnë mërë policien. Ata i në gjithë, anaj në anelë që dyrët më shelë, a i veç zoti e ka rujtë edhe ato. Ata kënë mujtë sa i filë ka darë, ata kënë mujtë edhe ato me vra. Se na e kemi logaritë vetën të mytën, të vranë, po se shka ka bohët, i bojmë thirë edhe shtetit me ndërmarë bërë që shtotë, se rasti të ne ka ndodhë të merë, po qërë po qdo diqat në ato dhe të tjetëri venet, të tjetëri e që kjo është e të mershme. Apo dyshonit e dikush këto që... Dyshim, na me kërkon të loshës kemi pas dyshim nuk kom, as nuk kemi, se si kemi pas borç kërkuna. Po në qitë rast, jenë të rëndit, ju vetëm na që i kemi përjetu, po krejt jenë prekë. Dhe i bojmë thirë e shtetit, bële qita bërë se këqërë më na jemë të ikë, qërë tash në të jemë dytërun, djali sot të deshtë më shku të anaj në paneve, se si jemi të një vetin sigur të në gjumë më nësim të imbo që qëmë. Tash po më ndoni edhe me mësë me jetu mua. Po tash të na me gjithë një mundësi me jetu, për gjithë që ati unë që tu asë një minutë ma nuk rej. Qërë gjithë të shpia atje, shpia këtu, në asë të shemë më të të ru më shku në përëndim. Por e keshë i kënë marë 7.000 euro. Një zingjirë ja kënë marë babës, një zingjirë ja kënë marë nënës. Mujë ndoshtë edhe me të prua, se dishka mujë me thë ndoshtë të shuma që i kënë dhja mundë në mundët me qëndi këmë për 10.000 euro, e shumë dhe se dishka. Ata e në orën ka nëllë të aty, se dyot kanë qëndë në byllë, jënë futë kënëna poshtë, edhe këtu një kushi për të dritorja që është në krahë hopër, ka qenë në krahë hopër, e kënë shtyri e kënë thyrë me zorë, të një njoni ka hinja të në mranda, edhe ka hapë dherën, edhe kënë futë atë atjet mranda në shpi. Kënë kontrolu gjitha të hymja aty në ndjatë, e keme kardarumë, ku i lojnë bucët e teshët aty, aty ka pas baba disa të hula 7.000 euro, që e kënë gjetë, e kënë marë, po kumën ti të kënë mendu, ndoshta e, mëse i ka 7.000 euro në gjepë, shama kënë mund të keqë, më lëdhe dishka më menda, pas taj jenë putë në dhomë të vjetës, ku kënë qenë të vjetë, në gjumë kënë qenë, të e kënë baba ja kënë rrasë kaloshin gojë, qitë një parët, janë shumë qëcunë, janë atë qëcunë, se sa nuk përshojnë të asë, nuk përmundën me paramenu, me najtë më këtu një në shpi. E nuk o shumë gjatë shumë që e kemi maru shpijen, që e kemi renovu shpijen, që e kemi investu këtu, e me ta momenti për një kohë shumë shumë qëkuat, ose me ndodhë shumë një rasë një dishka me thanë se e më duhet me mbyllë shpijen, ose dishka sepse prindrit nuk e shojnë, nuk e kanë të mundshme për momentin, për me mbjetu të shikëtu një.